Shkues të nderuar, për shëndetje me emisionin e drejt për drejt argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Macedonia është në status quo. Lideri i Lidhjes Social-Demokrate të Macedonisë, Zoran Zaev, është në pritje të marrjes së mandatit për formimin e qeverisë së re, ndërsa presidenti Ivanov edhe krahas mesazheve të shumta të ndërkombëtarve, edhe më tej ka ngulë në vendimin e tij për mos dhënien mandatit Zaevit. Partitë politike shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim, Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptar, pasi që deponuan në shkrimet e tyre për të formuar shumicën parlamentare, gjithashtu janë në pritje të formimit të qeverisë së re. VMRO DPMN ka dy opcione për dalje nga kriza, organizimin e zgjedhjeve të reja parlamentare, ose heqje në dorë nga platforma e partive politike shqiptare nga ana e Zaevit. Macedonia me hapa të sigurt nga kriza politike po shkon drejt krizës institucionale. Ka skaduar edhe afati i fundit për shpadhjen e zgjedhjeve lokale të 14 majit në mungesë të kryetarit të parlamentit të ri. Shumë indikacione flasin për një realitet të mundshëm në Macedoni, që kriza gjithëpërgjithshme politike të shëndrohet në një krizë ndërretnike, e cila do të cenojë drejt për së drejti paqen dhe stabilitetin, jo vetëm në Macedoni, por edhe më gjerë në rajon. Cilat janë zgjedhjet, modelet, alternativat juridike për dalje nga ky çorsokak? A ka thjesht rrugdalje? Cilat mund të jenë kompromiset? Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj në minutat në vazhdim me bashkëbisedues të mi tëftuar në panelin e argument, profesorët universitar Etem Aziri, Besa Kadriu dhe Qashif Bakiu. Profesor të nderuar, mirë se erdhat në argument. Ashtu si që theksova edhe në fillim të emisionit, Macedonia, profesori nderuar, është në një status quo. Nga duhet të filloj dalja apo gjetja e një modeli që do të nxirte Macedoninë nga kjo krizë e thellë politike, me shumë të panjohura për çdo qytetar të këtij vendi, por edhe për konstitucionalistët? Unë do të mundohem që të jem shumë i shkurtër në pyetjen e parashtruar. Si pas bindjes time të thellë, duhet në të njëjtën kohë të punohen në dy drejtime. Duhet të vazhdojmë mbledhjen, seanca konstituive e parlamentit, në qoftë se nuk e kam gabim, nuk u rrumbullakua pika e tretë dhe e katërt e rendit të ditës, në me thonë, duhet të zgjidhet krye parlamentari dhe nën kryetarët e parlamentit, nga shkaku se Macedonia është republikë parlamentare dhe të gjitha temat e nxehta, të gjitha debatet duhet të zhvillohen në parlament. Në qoftë se nuk zhvillohen në parlament, atëherë do të merr hof demokracia e rrugës. Dhe çështja e ditë, Gjorgji Ivanovi së shpejti duhet që të vepron, jo si antari devoqëm i VMRO DPMNE-s, por si president shteti. Në qoftë se ecet në këtë drejtim, unë nuk them se do të zgjidhet kriza politike, por është një mundësi që çon drejt zgjidhjes së krizës politike. Ju përmendët se Macedonia ka një krizë të thellë politike që rrezikon të shndërrohet në krizë institucionale. Unë do të kisha thënë se Macedonia gjendet në krizë institucionale me vetë faktin se parlamenti nuk mund të krijë obligimet e veta, por edhe qeveria funksionon ashtu si funksionon. Profesor Shabesa, cili është mendimi juaj, vlerësimi juaj se nga duhet të fillon zgjidhja e krizës? Ne tani po hym për shumë pak kohë edhe në muajin e 4-të nga përfundimi i zgjedhjeve të 11 dhjetorit dhe ende në sipërfaqe nuk ka ndonjë sinjal se do të merë procesi rrugën e duhur. Fillimisht më lejoni t'ju falenderoj për ftesën të jem përballë profesorëve me përvojë në drejtim të këtyre temave të cilat kanë gjallë debat, domethënë në opinionin publik.
Dhe të them të drejtën, të gjitha ato format të cilat paraprakisht përmendi dhe profesore Temi janë pjesë e gjendjes faktike me të cilën dhe ne si qytetarë përgjithsisht po ballafaqohemi në Maqedoni. Dhe kjo krizë politike e cila aktualisht po manifestohet, jemi gjithashtu të vetëdijshëm se nuk është si rezultati këtyre parametrave që aktualisht janë krijuar. Do të thonë krizës institucionale, mungesës së demokracisë, krizës demokracisë në të njëjtën kohë brenda institucioneve të cilat nuk janë duke funksionuar në brenda atyre të themi obligimeve, detyrimeve kushtetuese të cilat paraprakisht janë si pjesë e kompetencave kushtetuese të institucioneve apo organeve të pushtetit shtetëror në Republikën e Maqedonisë. Dhe si rezultat i kësaj, krijohet opinioni që dal nga dal, do me thënë, situata kalon brenda, të themi, jo funksionimit normal të shtetit dhe pushtetit të ti, a i del jashtë strukturave, formës së organizimit, duke dal situata, do me thënë, edhe në opinionin më të gjerë se do me thënë, kjo krizë politike vjen si rezultati një përvoje të krijuar qysh kohë më përpara. Sigurisht që parashtrohen dilemat, çka tani, cilat janë ato, të themi, kushte ose hapa të mëtejmë të cilët duhet t'i kenë parasysh. Ne tani më jemi të vetëdijshëm se në rrethanat këtilla, në kushte kur themi institucione të caktuara, organe, në rast të parë institucioni i presidentit të shtetit tani më ka kaluar ato parametrat e të funksionuarit brenda sistemit juridik kushtetues, sigurisht që krijohen të themi forma, mendime, kushte ose rrethana të reja të cilat ja është në prioritet këtu ndikimi i faktorit ndërkombëtar që gjithnjë më tepër aludon në të themi te kalimin e kësaj situate, duke rikthyer edhe një herë në shqyrtim vendimin që kryetari, domethënë, ndërmori para do kohë dhe t'i jepet kjo, të themi, një udhë drejtim kahje e caktuar brenda suazave të organit, domethënë, ligjdhënës, respektivisht parlamentit. Dhe pikërisht atëherë, pos konstituimit të qeverisë, të ndiqen hapat të tjerë të cilët janë brenda, të themi, normave juridiko-kushtetuese për vijimin e proceseve të mëtejme demokratike. Po, profesor Bakiu, vendimi presidentit Ivanov për mos dhënjën e mandatit të Zoran Zaevit edhe krahas krijimit të shumicës parlamentare prej 67 nënshkrimeve, futi vendin në një krizë edhe më të thellë, në një krizë edhe më të panjohur. Sipas ju, cili është hapi tjetër i mundshëm që ta deblokon këtë proces? Zgjidhjet zakonisht në kur kemi kriza parlamentare, zgjidhjet duhet kërkuar në institucione dhe jo në rrugë. Nga vetë fakti se njëra nga palët në këtë rast do të VMRO DPMNE-ja tenton që të ta kaloj çështjen e krizës në rrugë, kundërpërgjigja në rrugë nuk do të ishte kundërpërgjigje e duhur. Dhe në këtë rast qasja duhet jetë në mënyrë të drejtë për drejtë institucionale në bazë të mekanizmave juridik të cilët janë aktualisht. Sikur se edhim, prezidenti nuk ofroi mandatin Zoran Zaevit, por një shkelje më e drejtë për drejtë kushtetuese është mosdhënje e mandatit askujt. Një gjë që do thotë në rastin konkret kushtetuta është paraqet një shkelje kështu par excellence të kushtetutës. Nga ana tjetër, kush do ta përcaktoj këtë shkelje të kushtetutës është gjykata kushtetuese, e cila duhet ta përcaktoj nëse kemi shkelje të kushtetutës ose jo. Duke u nisur nga përvoja e deri tashme, nga mënyrat se si është gjykuar në këtë gjykatë kushtetuese, është shumë e lehtë të vihet në përfundim se apo të paragjykojmë apo të prognozojmë, do të thotë, rezultatin se si do jetë rezultati i gjykatës kushtetuese apo dhënia e mendimit nga ana e gjykatës kushtetuese. Megjithatë, parlamenti gjen mekanizma, ka mekanizma, meqense Maqedonia paraqet një demokraci parlamentare ku të gjitha institucionet gravitojnë tek parlamenti apo tek kuvendi. Në këtë rast, unë mendoj nga ajo që kam analizuar deri tash, me fillimin e punës në kuvend,
Ekziston teza se mundet kuvendi do të thot pa dhënjen e mandatit ta krijoj qeverin. Unë për këtë nuk jam plotësisht i bindur nga praktikat e vendeve të tjera, edhe pse praktik të tjil ka pasur në Slovenia, po në base edhe ndo një vend tjetër, por me gjithë atë, parlamenti ka mundësi, nëse nuk ka mundësi të ngrej ta hedhë në përgjegjësi presidentin në gjykatën kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese duhet në këtë rast të votoj me 2/3 e votave në gjykatë, do të thotë nga 9, 6 gjykatës duhet votojnë pro këtij vendimi, atëherë duhet të shkohet në variantin tjetër, ndryshimi i përbërjes së gjykatës kushtetuese. Fundja, parlamenti është mbrojtësi kryesor i kushtetutës. Parlamenti është ai i cili e ka miratuar kushtetutën dhe parlamenti ka për detyrë duhet ta mbrojë. Dhe në momentin që organet dhe institucionet të cilet e kanë këtë të drejtë nuk e bëjnë punën siç duhet, atëherë duhet të veprojë parlamenti. Megjithatë, kjo si procedurë flasim. Nëse shkojmë në realizim, është pak e vështirë për tu realizuar. Në radhë parë është procedura e ndryshimit, sepse tash kushtetuta ka të paraparë edhe çështjen e gjykatësve kushtetues, se si mund të sillen në përgjegjësi. Dhe çuditërisht un tash e hasa, çuditërisht do të thotë në këtë rast vetë gjykata kushtetuese vendos sipas kushtetutës, vendos që nëse kemi shkelje nga antarët e saj. Edhe kjo, po, ajo që është, unë e kam theksuar edhe në rrath të tjera. Mbi të gjitha, institucionet duhet të veprojnë në këtë rast, dhe në veprim të sipërm, nën kuptohet se do të shihen edhe defektet, por nga ana tjetër, në atë përballjen parlamentare, do të dalin edhe efektet dhe do të dalë zgjidhja e duhur, e cila detyrimisht do të thotë detyrimisht dihet se nuk do t'i kënaq të gjithë, nuk do t'i kënaq palët, nuk do të kemi efekte të pritshme, sepse dim nga praktikat nga shtetet e tjera e dim se këto janë procese të cilat janë zgjasin shumë, por nga ana tjetër do të thotë edhe efekti përfundimtar nuk është ai që në rastin konkret është i pritshëm. Po gjithmonë edhe një element të cilin e lëshova në këtë pjesë, gjithmonë paralelisht me këtë duhet vazhduar edhe çështja e dekriminalizimit të politikës respektivisht të elitave politike. Profesor, presidenti Ivanov vendimin e marë gjithnjë e mbështet në nenin 2084 alineja 1 nga kushtetuta aktuale. Sa ky nen i jep mundësi presidentit për të marë një vendim dhe për të arsyetuar të njëjtin? Pa tjetër të konstatojmë se presidenti i Republikës mbrenda një kohë të shkurtër, dyherë, ka bërë shkelje të rënd të kushtetutës. Alineja 1 që ju e përmendni thot se presidenti e jep mandatin partisë e cila e ka fituar zgjedhjet ose koalicionin. Megjithatë këtu e kemi nenin 90 ku thuhet se presidenti është i obligush. Domethënë nuk është ajo çështje e vullnetit të mirë. Do presidenti ose nuk do presidenti, ajo është i obliguar të t'i jap mandatin. Dhe ku ka bërë shkelje? Po i njëtinen, qartë thot se mandati i ofrohet personit të partijis apo të partive që kanë shumicë parlamentare. Në rastin konkret, VMRO-ja është fituese e zgjedhjeve, por ja, ajo nuk ka shumicë parlamentare. Dhe kjo është shkelje e parë. Shkelje e dytë, kur nuk ja jep mandatin Zoran Zaevit, i cili në fakt ka siguruar shumicën parlamentare. Pa tjetër të thuet se këtu kemi edhe zbrastira kushtetuese, jo sa ata zbrastira janë të patekalueshme, por duhet çdo herë të kemi parasysh
se Republika e Maqedonisë ende nuk ka ndërtuar kapacitetet demokratike dhe kemi mungesë të kulturës politike. Unë kam analizuar disa kushtetuta të vendeve fqinje dhe më lejoni shkurtimisht vetëm të them di fjalë për kushtetutën e Malit të Zi, ku atje presidenti i shtetit i bën konsultat paraprakisht me grupet parlamentare dhe më pastaj vendos se ashtu se kujt do t'jep mandatin. Ndërsa kushtetuta e Kroacisë, në fakt presidenti ja jep mandatin partisë e cila i ka fituar zgjedhjet dhe ajo parti në afat prej 30 ditësh duhet të siguron shumicën parlamentare, respektivisht të formon qeverinë. Në qoftë se nuk ja del, atëherë jepet edhe një mundësi që brenda, përsëri brenda 30 ditave ta kryjnë atë aktivitet. Në qoftë se edhe përsë diti nuk bëhet kjo punë, atëherë presidenti mandatin ja e partijës së dytë me radhë dhe në qoftë se edhe partijë e dytë nuk ja del të formon qeverinë, atëherë presidenti zgjedh qeverinë që ata e quajnë qeveri jo partijake, dhe ajo qeveri jo partijake ka për obligim të organizon zgjedhjet e parakoshme. Kështu që ta zbrastira kushtetuese do duhet që të plotësohen urgjentisht. Dhe këtu duhet të themi edhe një diçka tjetër që mund të ndodhë. Çka për shembull, në qoftë se di koalicionet sigurojnë nga 60 deputet, kuj do t'i jepet mandati? Ta situata duhet t'i parashek kushtetuta e Republikës Maqedonisë, përsëri dhe them, në munges të kapaciteteve demokratike dhe në munges të kulturës politike. Se po të jetë për shembull në pyetje, Mbretëria e Bashkuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, të gjërat të kalohen shumë lehtë. Ja, për shembull, në Britani, Mbretëresha ja jep mandatin partisë e cila i ka fituar zgjedhjet. Ajo është me bindje konservatore, është me bindje aristokrate, por ajo bile edhe e lexon referatin e përgatitur nga Partia Leburiste, e ka lexuar në raste të veçanta. Domethënë, presidenti Ivanov në rastin konkret ai duhet të korrigjohet, atë që e thashë në fillim. Duhet të vepron si president e jo si antari i devotshëm i një partije politike. Pa marë parasysh, unë dakordohem me kolegun se këtu ka edhe hapësir që ajtë të ndiqet penalisht, me gjithatë procedurën kolegu e sqaroi, duhet që të inicion procedurë parlamenti me ditë tretat, dhe me thonë me shumisë të cilësuare, pastaj me po të njëtën shumisë të cilësuar vendimin përfaqësinë e presidentit ta verifikon gjykata kushtetuese, por kjo gjë a do të bëhet, a nuk do të bëhet, ajo është kret irrelevante. Historia shkruhet, por këtu duhet për hir të së vërtetës të themi edhe një gjë tjetër, se ne një situatë përafërsisht të ngjashme e kemi pas zgjedhjeve të para parlamentare, respektivisht pas dështimit të qeverisë të Nikola Klusevit, dhe atëherë juve ju kujtohet fort bukur se mandati u dha Vëmëros DPMNE-s, faktikisht Lupçe Gjorgjevskit, i cili e dorëzoi mandatin dhe presidenti ja të hershëm dy herë mandatin ja dha po të njëjtës parti. Por nuk duhet presidentët e shtetit të kthehen nga e kaluara. Ata duhet të ecin përpara. Unë edhe një herë dhe të them, në sistemet shumë partijake, jo çdo herë, qeverin e formon partia e cila ka siguruar më të e për mandate, por qeverin e formon partia e cila mundet të formon shumic parlamentare. Tani, a është kjo etike, ose nuk është etike, ajo është një diçka tjetër. Ndërsa duhet kuptuar edhe revolta e Vëmëro DPMNE-s nga shkaku se ai që humb për momentin ka të drejtë edhe të idhrohet. Por idhërimi
nuk shprehet në rrug, nuk i jepet konatacion ndërjetnik, por në parlament aty ku është vendi i debatit. Dhe vazhdo në beten si opozitë. Sigurisht. Profesori Shabesa, është një konstatim unanim për disa leshime apo shkelje që i ka bërë presidenti Ivano. Ceka dhe mesajet e ndërkomtarve për rishqyrtimin e vendimit, por neve sot kemi edhe një hap të ri të presidentit Ivano. A i përmes një letre të hapur, i është drejtuar presidentit të SBA-ve, Donald Trump, sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, presidentit të Turqisë Tayyip Erdogan dhe disa institucioneve të bashkimit evropian, ku arsyeton vendimin e marrë për mosdhënien e mandatit. Sa e gjithë kjo situatë mund të ndihmon në zgjidhjen e krizës, sepse në basë publikimit të kësaj letre të hapur, kishte edhe reagime të disa subjekteve politike në vend, se aji arsyetim nuk është i logjikshëm dhe aspak i vërtet i presidentit. Sigurisht që është, do me thënë, një përvoj paradoksale, sidomos për para faktorit ndërkomtar dhe opinioneve të cilat mund të vinë nga aktorët të tjerë të jashtëm të skenës politike, sidomos në një situatë si kjo, me të cilën aktualisht po ndeshet Maqedonia, sepse bindja është që procesit, do me thënë, e gjithë kjo situatë konfliktoze që është krijuar krizë politike, qëllimi është që të, do me thënë, të zgjidhet si problematik dhe me të gjitha këto vendime presidenti Ivanov nuk mendoj se i ndihmon procesit. Për kundrazi, do me thënë, është kjo një situatë të cila kontribuohet për të thelluar edhe mëtej brenda problemit. Aqë më tepër në një proces kur qëllimi është që këto institucione brenda të cilave aktualisht funksionojnë këto, të themi, aktorë të politikës, tani ma, si që duke, du me të ndalë nga dalë, po ju vjen fundi. Dhe me gjitha këto poteze dhe vendime që bëjnë, unë besoj se është gafi radhës i politikës të cilën ato e paraqesin brenda opinionit. Shpeshherë nga të gjitha këto, të themi, aktivitetet të skenës politike që zhvillohen, kryojnë përshtypjen se jemi vërtet në një sistem i cili para prakisht është edhe pjesë e parimeve në basit të cilave funksionon sistemi i demokracisë parlamentare në Maqedoni, përshkak se të gjitha këto janë situatet të cilat bjen në ndesh me njëra tjetërën, kryojt përshtypja se po funksionohet në bas të këtyre parametrave, ndërsa nga ana tjetër, do me thënë, fuqia politike më nuk është e koncentruar tek parlamenti, po i jepet një ndikim më të madh, do me thënë, presidentit të shtetit. Të gjitha këto flasim për një praktik dhe munges të pjekuris mbi të gjitha të institucioneve ose organeve të pushtetit shtetror në Maqedoni. Sa do që jemi të bindur se kjo periudhe, të themi, pluralizmit e tranzicionit ka kaluar ndoshta më tepër se dy dekada dhe akoma nuk arrim, do me thënë, që të krijojmë sisteme stabile brenda të cilave do të funksiononin të gjitha ato parametrat të standardeve më të larta të një sistemi, do me thënë, demokratik. Edhepse, jemi të bindur se tani më nëse do t'i kishim kaluar të gjitha këto sfida, sigurisht që do të ishim faktikisht në të tjera proceset të cilat koha, periudha dhe të gjitha rrethana të reja e kërkojnë. Profesor Bakiu, situata aktuale politike në Maqedoni gjere gjatë, më rëmë është diskutuar edhe në Bruxelles. Eurokomisionerja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri, Frederika Mogherini, ka raportuar për gjendje në Maqedoni dhe ajo ka propozuar dy mekanizma, si që ka quajtur për daljen nga kriza. Në një është menquria e presidentit për rishqyrtimin e vendimit dhe aftësia e parlamentit për të zgjedhur krye parlamentarin. Sa këto dy mekanizma janë të realizueshme në këtë kohë në Maqedoni? A mund të pritet për mekanizmin për çështjen e parlamentit pak më parë fola duke vazhduar të mbajë qëndrimin se zgjidhja duhet kërkuar në parlament dhe institucioni parlamentit është vendi ku partitë politike duhet të masin forcat, duhet të shprehin mençurinë e tyre dhe të mbajnë përgjegjësinë të cilin e kanë marrë me votën nga zgjedhjet e fundit.
Ndërkaq, për çështjen për problemin e parë, shqetësimi i miqve tanë ndërkombëtar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i vazhdueshëm dhe është i shprehur jo vetëm në rastin e fundit, do të thonë në rastin e mbrëmshëm, por që më herët. Ne kemi plot raporte, plot të që na vijnë nga institucione të ndryshme për sa i përket gjendjes në Republikën e Maqedonisë, ku problemet me cilët ballafaqohemi sot janë detektuar, do të thotë që më herët, me vite më parë. Çështja e problemit mbi zotërimit, mbi pushtetin legjislativ, apo mbi organin më të lartë të pushtetit legjislativ nga ana e ekzekutivit, është një nga pikrisht nga këto vërejtjet që janë të potencuara në njërin nga raportet e Komisionit Evropian për zgjerim. Ajo që ndodhi më pas nga ana e prezidentit, ajo vërteton edhe një herë një mendësim dhe qasjen jo serioze ndaj këtij problemi, respektivisht në momentin kur miq ndërkombëtar na i tërheqin vërejtjen se nga duhet hecim, ne ju përgjigjemi me një kundërpërgjigje e cila edhe më shumë thellon në rast të parë raportin me miq ndërkombëtar që në këtë rast do të thotë është BE-ja, po edhe në raste të tjera kishim edhe rastin me deklaratën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bailey. Ajo që është për t'u theksuar se kur jemi do ndalem edhe vetëm në një moment këtë çështja e problemit dhe burimi i problemit, sepse gjithë de facto tash edhe komuniteti ndërkombëtar edhe një pjesë edhe shumica, si kurse e di me faktorit politik vendor, janë për të zgjidhur kjo krizë dhe mos të kaloj në ato tendencat të cilët shprehen në rrugët e qytetit Shkupit edhe rrugët e qyteteve të tjera. Është një element mjaft i rëndësishëm që buron do të thotë që nga kushtetuta e vitit 1991, e cila, si që dim, është burimi konfliktit vitit 2001. Duhet potencuar se kjo kushtetut është ndërtuar, do të thotë, në efektet komplekseve dhe frustracioneve nacionaliste të faktorit politik të asaj kohe. Dhe pikrisht do të thotë këto tendenca të shprehura në atë formë, edhe gjatë asaj rezistencës që ju bë marrëveshjes së Ohrit, sjellin këto efekte të cilët na dalin tash edhe si politike, kalojnë nga ndëretnike, sikur se paraqiteshin më herët, në politike. Pse e them nga ndëretnike në politike? Në vitin 2001, shqiptarët, liderët, leadershipi shqiptar kërkoi që edhe qeveria të votojë me Badenter, respektivisht me shumicën e dyfisht. Nëse do e kishim të normizuar në akte juridike si pjesë të kushtetutës, nëse kjo çështje do ishte bërë me do ishte amandementuar në kuadër të kushtetutës, sot nuk do e kishim këtë problem. Sepse gjërat do ishin qartë. Shumica maqedonase edhe shumica shqiptare dhe do të kërkohej zgjidhja pikrisht tek dy shumicat. Atëherë kjo çështje u mendua si mbizotrim nga ana e shqiptarëve për çështje të caktuara të cilët do rrezikonin shtetin. Shumë gjëra të tjera për të cilat kishte po ashtu pretendime se do rrezikohej shteti, nuk u rrezikua shteti dhe shteti vazhdon të ekzistojë. Nëse do ishte rregulluar ky fenomen i cili u paraqit atëherë, sot nuk do e kishim këtë problem, por edhe sot pas kësaj krize, por edhe pas çdo krize tjetër, problemet të cilat, zbrastirat të cilat gjenden, Maqedonia është shteti i ri, aktet normative, nuk i kemi të sjellura në bazë të përvojave, qoftë parlamentare, qoftë politike, apo përvojave të tjera, por thjesht i kemi kopjuar nga vendet të tjera dhe janë krijuar si akte apo janë përshtatur në baza, gjithmonë, vazhdoj të pretendojnë këtë, në baza të interesit të shtetit kombëtar, një nacional, që në këtë rast është Maqedonës. Dhe për hir të kësaj, do të thotë sot na paraqiten këta probleme. Duhet të i kaluar ky moment dhe un jam i mendimit se në fund të çdo mandati, në fund të çdo në aspekt teknik, zbrastirat të cilët janë paraqitur para mandatit, para prak, duhet të zgjidhen në mënyrë që mos kemi. Profesori shumë bukur e parashtroi pyetjen, çfarë nëse kemi 60 me 60? Çfarë nëse nesër tek bloku shqiptar kemi 4 apo 5 parti politike të cilët do të jenë me numër të barabartë, kështu me radhë. Mbase profesor, a jeni optimist se presidenti Ivanov mund të rishqyrton vendimin? Për dallim nga shumica e të tjerëve, unë nuk jam optimist.
në këtë dhe nuk shoh asnjë hapësirë se do ndryshoj vendimin. Përkundrazi, unë mendoj se gjithë kjo tendencë e ambalazhuar me atë, si ta quaj, atë ngjyrën etnike, shteti i rrezikuar, kombi në rrezik e kështu me radhë, ka për synim, do të thotë, kalimin e krizës në një vit tjetër. Profesor, cilat janë procedurat për realizimin e mekanizmit të dy që kërkon në Brukseli? Vazhdimi seancës konstituive, përfundimi faktikisht i seancës konstituive të parlamentit, më konkretisht zgjedhja e kryetarit të parlamentit. Cila është e procedurë juridike? Unë t'ju të regoj drejtën, unë nuk jam jurist me thirje, por kam konsultuar jurist. Në atë drejtim nuk ka kur farë problemi, në qoftë se nuk ka zgjidhje tjetër, atëherë mundet që të ndërmarrë një aktivitet një numër nga prej 30 deputetësh, në qoftë se nuk e kam gabim, dhe të vazhdon mbledhja dhe normal. Në pikën e tretë të zgjidhen ata komisionet të cilët janë të domosdoshme, e pastaj të zgjidhet edhe krye parlamentari. Nga shkaku se atëherë parlamenti do të jetë i plot, atëherë do të jetë funksional. Ju edhe vetë mund të konstatoni se edhe kur vinë delegacionet huaja ose përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar, ata bëjnë takime me grupet parlamentare, megjithatë ajo është një çështje. Çështje tjetër është kur ata do të takohen zyrtarisht me krye parlamentarin dhe kur do të shohin se parlamenti i Maqedonisë është funksional. Jo rastësisht ndërkombëtarët edhe lipin që parlamenti të fillon të funksionon normal. Kjo është ABC-da, pika e parë, hapi i parë, nga shkaku se parlamenti është ai që e zgjedh së fundi qeverinë, edhe mandatari me program del para deputetëve në parlament e jo para presidentit të shtetit. Sikur se duket këtu janë përzi pak telat, por fajtor jemi të gjithë ne si intelektual, në qoftë se ju në këtë tryes i keni 4 profesor të drejtës kushtetuse, dhe të merë një 4 opinionet të cilët janë diametralisht të kundërta për po të njëjtin fenomen. Ne politikologës, unë jam politikolog, dhe unë e gjërat i thjeshtoj, por më në fund t'ju tregoj një përvojë nga universiteti kur kam studiuar, një jurist i vjetër, profesor i shkencëve juridike, më pyeti kush qëndron mbi rendin kushtetues. Unë thash askush, rendi kushtetues është definitiv. Edhe ai filloi të qeshe, tha politika, koleg, politika. Dhe më merr mendja se përmes politikës profesori nderuar i Universitetit të Zagrebit ka pas shumë të drejtë. Me rëndësi është që të ndërmerren hapat e para, por duhet që të bisedohet në vazhdimësi. Partitë politike nuk duhet të krijojnë aversion, duhet pak të kuptohen edhe frustracionet e vëmërot dhe pëmënes, nga shkaku se ajo dëshiron me çdo kusht të mban të mobilizuar antarësinë vetë. Ju në fillim theksuat se tani më duhet të ishi shpallur zgjedhjet vendore, dhe në qoftë se për shembull një parti politike pson, mos them debakl, pson humbje në kuptimin e mos formimit të qeverisë, se ne jemi të vetëdijshëm se VMRO do PMN ka pas 2 deputet, 2-3 më tepër se LSDM-ja, atëherë ata së paku duan që të ruajnë pozicionet në nivel të veqeverisës lokale. Por edhe një herë të them, demokracia e rrugës, për hapje e shumë të pavërtetave, sidomos kundra shqiptarve, nuk mendoj se do të sigurojnë një fitore afatgjat VMRO dhe PMNE-s. Ajo në qoftë se ka një mos marveshje me ish partnerin e vetë të koalicionit,
nuk janë fajtor shqiptarët, qytetarët shqiptarët të cilët jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Unë çdo herë bëj dallim mes VMRO-s si parti politike dhe të themi grupeve të interesit brenda përmbrenda asaj partie. Pastaj çdo herë bëj dallim mes partive politike maqedonase dhe popullit maqedonas. Nuk duhet harruar se populli është çdo herë viktimë. Por mendoj se çdo problem në politik ka edhe një zgjidhje. E tani parashtrohet pyetja si duhet vepruar faktori ndërkombëtar. Shpesh herë ju me siguri edhe në emisionet e juaja keni dëgjuar se participuesit në emisione debative thonë se faktori ndërkombëtar duhet të jetë më agresiv, duhet të jetë më këmbgules, duhet të jetë kërcënues. Ndoshta përmenden edhe sanksione ndaj politikanëve të caktuar. Ndoshta është sa u takon sanksioneve secili sipas meritave. Po ndoshta është edhe koha e fundit që faktori ndërkombëtar ndaj Maqedonisë të ketë një qasje stimuluese. Ja, për shembull, të supozojmë. Po të ishte Maqedonia anëtare e Bashkimit Evropian dhe e NATO-s, a thua vallë ne do të kishim kështu situatën në Maqedoni. Një herë për gjithmonë duhet qytetari Maqedonas, i Vinicës, i Vallandovës të shijon drejt për drejt benefitet e Unionit Evropian dhe të NATO-s. Nga shkaku se ata janë njerëz të rëndomt. Çka u imponohet, ata mendojnë se ajo është e vërteta e fundit dhe nuk ka një të vërtetë tjetër. Kështu që edhe Bashkësia Ndërkombëtare duhet të ketë një qasje pak më ndryshe kur është në pjeqë Republika e Maqedonisë, se Maqedonia gjendet në Ballkan, Ballkani gjendet në Evropë. Ndërsa ne, fani vetëm, ndërsa ne si shqiptar duhet të jemi pak më të interesuar edhe pak më aktiv në lidhje me atë që ndodh në Maqedoni. E kam fjalën edhe si intelektual, edhe si qytetar, se sa u takon partive politike shqiptare, ata kanë një qëndrim shumë bukur të definuar. Perspektiva e Maqedonisë është Bashkimi Evropian dhe NATO. Profesoresh, në këtë situatë elektrizuar, kur them të elektrizuar, kam parasysh organizimin për çdo mbrëmje të protestave në rrugët e Shkupit, por edhe në qytetet e tjera, të ngritet një iniciativa o të mbahet të vazhdojt mbledhja konstituive e parlamentit. Bindja është që gjithmonë ose gjithnjë më tepër në rrethana të këtilla, domethënë te kalimi i kësaj situate është vënja në binar përmes institucioneve, domethënë kësaj situate të jepet fundi, respektivisht të zgjidhet problemi brenda institucioneve shtetërore. Sigurisht që situata të këtilla është më e vështirë të tejkalohen, kur sidomos kur jemi, domethënë të bindur për një fakt, shpeshherë krijohet biles edhe opinioni në një masë më të gjerë se kujt i shërbejnë, do me thënë, këto lloj politikash, a është dominimi i theksuar i bloku të lindjes në këto pjesë, të themi, të tendencave të këtila, të kësaj natyre të qasjes të politikës, të tensionimit në praktikën e Maqedonisë, të raporteve ndëretnike, sepse gjithmonë kur gjenerohen krizat të këtila, nëziten, do me thënë, ose dalin në si përfaqe krizat e mundshme në mes etniteteve që e përbëjnë këtu praktikën e Republikës e Maqedonisë. Dhe sigurisht që të gjithë këto parametra çojnë deri tek një, themi, tendencë e një politike që nuk është konstruktive, që nuk i shërben në opinionit të gjithëmbarshëm, por ajo që besoj se është në funksion të stabilizimit, do me thënë të krizës, faktikisht të opinionit të gjithëmbarshëm dhe krimit të një gjendje stabile brenda këtu në Maqedoni, është që të krijohet ai vullneti i mirëfillt ose ajo, të themi, dëshira për të vënë brenda, të themi, institucioneve, organeve të pushtetit shtetëror, të gjitha ato parametra të cilët janë brenda standardeve të funksionimit të një shoqërie demokratike. Po ato standarde nuk po respektohen tek ne. Tendenca është që
të gjitha këto të themi të shkojnë në funksion të një klime pozitive të cilën duhet ta shprehim fillimisht të gjithë këto aktorë të cilët i nxitën këto problematika. Dhe unë besoj se shqiptarët në këtë kontekst gjithmonë kanë një rol konstruktiv dhe duhet domethënë gjithnjëherë më tepër të tregojmë atë kulturën mbi të gjitha dhe të mos lëmë atë hapësirën për të vepruar, të themi, tendenca të tilla të cilat në një farë mënyrë i shërbejnë një politike që është nacionaliste dhe së cilës brenda këtyre, të themi, kushteve dhe rrethanave të reja që krijohen, sidomos edhe për pozitën e Maqedonisë që është në një proces drejt hapërimit, të themi të strukturave euroatlantike, nuk duhet domethënë që si e till kjo të shoqërohet me gjithë këto parametra që aktualisht po mbizotrojnë në Maqedoni. Por thjesht për të dalë sigurisht nga këto janë mbi të gjitha ato të themi aktivitetet të tjera të cilat duhet të vehen në prioritet nga aktorët e politikë bërjes. Profesor Bakiu, pas dytëve në Bruxelles është caktuar takimi i liderëve të antarëve të BE-s, dhe ku gjithashtu pritet të merret një vendim të jepet një vlerësim për situatën politike në Maqedoni. Gjithnjëherë sipas kësaj, parashikohet që deri në fundjavë mund të vjen edhe të një deblokim i proceseve. Jeni ju optimist se mund të ndodhë diçka brenda këtyre ditëve, që diçka të kemi më konkrete? Nuk duhet se definitivisht ne sapo bisedojmë edhe aq më tepër del në sipërfaqe bindja e status quo në të cilin po gjendet Maqedonia. Nuk duhet t'ingulloj shumë pesimist për duke analizuar në bazë të gjendjes faktike, do të thotë që po e shohim dhe që po e lexojmë nga ditë në ditë. T'ju them të drejtën se edhe nga ky takim pres konstatimet e njëjta të cilat i bëri edhe Mogherini si në Shkup po ashtu edhe në Bruxelles. Kjo konsiston me disa elementet të cilet nuk janë të reja në jetën politike në Maqedoni. Çështja e krizës politike është një krizë e mëhershme e cila tashmë reflekton sepse shtypim sustën butonin e krizës etnike dhe me njëherë dalin në pah do të thotë ato refleksionet apo ato frustracionet të cilet grumbullohen kohë pas kohë. Është një diçka për të shënuar që nuk e them unë, thuhet në çdo raport nga Bashkimi Evropian në raportet e progresit, si edhe në ato të State Departmentit. Në 27 vite ne qëndrojmë në pjesën si ta quajmë, nga cila anë e piramidës ta shohim, në majat e piramidës përsa i përket ndër vendet më të korruptuara. Dhe për 27 vjet pluralizëm politik apo pavarësi, si të dëshirojmë të theme, ende nuk kemi asnjë pjestar nga elitat politike i cili të jeti dënuar për keq përdorim. Ku është ideja? Dhe në pikrish do të thot nga të quaj kjo hajni u shehet elementi nacionalist me qëllim të mbulimit të asaj e cila po bëhet me vitet të tëra. Është shumë e lehtë të kalohen problemet, krizat reale, apo të shërohen komplekse të caktuara, ose mbase edhe të mbahet pushteti, duke elektrizuar dhe duke polarizuar problemet, rastet me doza të shumta ndëretnike. Por me gjithë të Maqedonia ka përvoj mjaftë të keqe në këtë drejtim. Nuk duhet të flasë për përvojën e vitit 2001. Nuk duhet të flasë sepse të paktën tek bloku shqiptar ka një të quaj kontrol nga ana e elitit politik, të cilët janë mjaft të qartë në tendencat e tyre, kanë krijuar një platformë politike dhe zgjidhjen e shohin në institucione. Por ka një element tjetër se në një moment, ju e dini, është vepruar në mjaft vende kur faktori ndërkombëtar nuk mund të merret vazhdimisht me këtë problem. Vitin e kaluar u ndalën disa segmente nga IPA fondet. Shumë pak u diskutuan në media. Kush u prek nga këto segmente të cilët u ndaluan nga IPA fondet për shkak të krizës. U prekën vetë qytetarët e Republikës Maqedonisë dhe institucionet e Republikës Maqedonisë. Tash sërish do ta kemi këtë tendencë. Po çfarë vallë nëse, sepse këtu është prek në momentin kur 61 deputet, nuk flasim për 67, nuk
mund të krijojnë qeverin, në atë moment do të thyhet parimi basi për hyrjen në Bashkimin Evropian dhe për hyrjen në NATO, që është pluralizmi politik, të drejtat politike. Çfarë nëse nesër nga ana e autoriteteve të Bashkimit Evropian preket çështja e liberalizimit të vizave. Sërish qytetarët do të jenë ata të cilët do të viktimizohen dhe do ta vuajnë. Ndërsa nga ana tjetër, për çdo ditë Maqedonia futet në borxh, sot edhe 85 milionë euro të tjera. E gjithë kjo tendencë, pse nuk u paraqit ky problem në zgjedhjet e kaluara, pas zgjedhjeve të kaluara? Edhe atëherë kishim ngritje të nivelit të përdorimit të dy gjuksisë. Sepse mendimi im është se në këtë rast i palen Maqedonas, se sidomos VMRO dhe PMNN, e prek një element tjetër dhe ajo është barazia ekonomike. Barazia ekonomike, respektivisht rregullimi i kësaj çështje në bazë të normave siç është sjellja e buxhetit e kështu me radhë. Sepse ky komunitet, kjo elitë politike më saktë, gabim dhe dakord jam me profesorin se duhet ndarë këto çështje. Kjo elitë është mësuar do të thotë që gjithmonë të menaxhoj me të mirat publike, gjithmonë të menaxhoj me dhe imagjinoni decentralizimi pikrisht do të thotë nga njëri mbrëm ose parë mbrëm e lexova e dëgjova në një studio ku njëri nga udhëheqësit e këtyre protestave që janë tash në përkrahje të VMRO dhe PMNN-s thotë se decentralizimi çon në kantonizim. Përderisa Maqedonia në nivel të decentralizimit është në nivelin më të ulët nga gjitha rajonet, ndërsa në për antarësimin në Bashkimin Evropian, një gjë e tillë do të thotë duhet të 10 fishohet. Maqedonia, nëse nuk gaboj, mund të përmirësojnë kolegët, është ndërmjet 1.8 dhe 4.5. Do të thotë të sa i përket decentralizimit. Sa i përket decentralizimit. Ndërsa norma mesatare në shtetet e Evropës kalon 24-25%. Dhe kjo është ideja, do të thotë, në këtë mënyrë sot nëpërmjet elementit ekonomik do të ketë kontroll gjithë përfshirës, edhe politik, edhe në gjitha mënyrat, në atë mënyrë që vendimarrja edhe për projektet më banale të përcaktohet, do të thotë, nga shkupja apo nga qeveria e cila vazhdon jo të ngjelet e centralizuar, po ka jo të jetë, po ka tendenca do të thotë që këtë centralizim ta vazhdojë edhe më tutje derisa imagjinoni qyteti i dytë me popullsi dhe me territor në Republikën e Maqedonisë në vitin 2017 ende mbetet pa ujë të pishëm, pa rregulluar çështjen e ujit sjellësit, rasti i Tetovës. Profesor, gjithnjësja alibi kryesor, si problem më kryesor për mosformimin e qeverisë, po merret platforma e partive politike shqiptare. A ka mundësi si politikolog, si profesor universitar, a ka dallim, është kjo platform politike, është deklarat politike, është marveshje politike, është thjesht një dokument? Shqyquar prej aspektit politikologjik, kjo mund të definohet si platformë politike, por nuk është me rëndësi se si dhe ta e mërtojmë. Me rëndësi është qka ka brënda dhe a e rezikon sovranitetin, funksionimin normal të Maqedonisë si shtetë dhe shëqëri. Me plot bindje them se ajo platformë, aj dokument, është thelbi i platformave zjedhore të partive politike shqiptare. Ajo që është thënë publikisht, një diçka për të cilën ka votuar elektorati shqiptar, dhe më në fund, partitë politike të shqiptarve morën guximin me siguri të determinuara edhe nga rëmja e numrit të deputetëve shqiptar, që të ulen, të bisedojnë, që të dalin me qëndrime të përbashkëta, se ashtu ata janë më të sigurtë, nga shkaku se e kuptuan, se në qoftë se veprojnë kokë më vete, elektorati shqiptar di edhe të dënon. Rast konkret, ishin shqiptarët të cilët votuan pro LSDM-s në zgjedhjet e fundit. Në me thonë, kjo platformë, nuk nënkupton
asgjë tjetër përveç asaj që është e paraparë me kushtetutën e Republikës Maqedonisë e që në kupton avancim të statusit të shqiptarve brenda kornizës kushtetuese. Dhe me të vërtet nuk ka vend për shqetësime. Shqetësimet ndoshta u takojnë vetë partive politike të shqiptarve, nga shkaku se ata kanë dalë me platformat e tyre originale, njëra për shembull Besa ka dalë me qëndrim se do të bën redefinimin. Mandej, LRPDSH-ja me më tej për qëndrime, për njëri nga ata është edhe parlamenti Didhomësh, edhe demokracia e plot konsensuale, ndërsa BDI-ja përsëri ka qëndruar në korniza të marrëveshjes kornisë Ohrit. Dhe normal, nga këta parti politike, ndoshta një ditë do të kërkon përgjegje llogari elektorati shqiptar. A sa i takon elektoratit Maqedonas, sa i takon shtetit, ata duhet të jenë të qetë, të flenë rahat, se shqiptarët nuk janë ata të cilët e prishin rahatin, po përkundrazi, rahatin e prishin ata vetë, dhe ata duhet të mbajnë llogari për Maqedoninë. Në rastin konkret, po jo vetëm kësaj radhe, por edhe më parë, më tepër kanë qenë të brengosur shqiptarët se vetë Maqedonasit. Dhe për këtë breng të shqiptarëve, për funksionimin e Maqedonisë si shtetë, çdo Maqedonas i cili rezonon racionalisht duhet të na jetë falënderues e jo ta trajtojnë një dokument si një diçka që është rënus për themelet e integritetit, sovranitetit, unitarizmit të Maqedonisë si shtet dhe si shoqëri. Do me thonë, çdo gjë që thuhet për atë platform, ata janë dezinformime me qëllime larg pamse politike, por ajo që është më me rëndësi se shqiptarët e Maqedonisë, si kurse duke dhe partijit e tyre politike, kanë krijuar një imunitet dhe nuk bie në ndikimit dhe në provokimet e disa lëvizjeve të cilët nuk ndodhin sot, por në mënyrë permanente prej fillimit të pluralizmit e deri më ditët e sot. Me ju e ju kujtohet shumë bukur se çka ndodhte me mos konstituimin e kuvendit të komunës së Tetovës dhe Gostivarit. Dhe më në fund u bë konstituimi, Maqedonia vazhdoi të ekziston të dhe pronë si shtetë dhe nuk ndodhi hataja se Maqedonasit nuk duhet të trembën nga bashkëvendas e tyre shqiptar. Ja, rasti me Ministrinë e Brendshme e udhëheq me shqiptar dhe shteti është shumë funksional. Bile, nuk janë dërmar, edhe disa aktivitete që konform kushtetutës, nga shkaku se çdo kush ka drejt drejtën e tubimit, të shpreh pa knajtësinë e ti, por askush nuk ka të drejt që të ofendon një etnitet tjetër. Në qoftë se ofendohet etniteti tjetër në bazë po të kësaj kushtetuese, duhet të reagon shteti juridik. E shteti juridik reagon përmes institucioneve të sistemit, ata janë gjithet, policia e kështu me radhë. Atëherë, profesoresh, a ka nevoj që platforma e partive politike shqiptare për te më tepër të flitet në opinion dhe të kuptohet sidomos pala tjetër, Maqedonia se ajo nuk ka të bën asgjë me shkatrimin e shtetit, me identitetin, me gjitha këto që po flitet për platformën e partive politike shqiptare? Fakti që s'ka vërtet të bëj asgjë me atë që ato paragjikojnë, është mëse e vërtet, vetëm se që është nevoja që të flitet në opinion për këtë platformë, që për mendimin tim unë besoj se është një potez shumë pozitiv i subjekteve politike të shqiptarve në Maqedoni, dhe unë do të vlerësoja si një pjekuri politike këtë proces, përshkak se gjithë një më tepër jemi të vetëdijshëm se ka pas nevoj
që të krijohet themi një ambient më pozitiv I subjekteve politike dhe mënyrës së funksionimit të tyre, përfshirë këtu edhe qëndrimin ose unifikimin e themi aktiviteteve të cilat sidomos janë të themi të domenit të përfshirjes së interesave të përbashkëta të shqiptarëve në Maqedoni. Pastaj është çështje tjetër për mënyrën se si ato do të japin opinione të mënyrës së zgjidhjes praktike të të njëjtës, por që besoj se është një, të themi, një hap pozitiv, unë e konsideroj ndoshta nga më të rëndësishmit në këtë pjesë të, të themi, të procesit të pluralizmit politik në Maqedoni, nëse I referohemi praktikës së subjekteve politike shqiptare në Maqedoni. Por, tani më ne jemi të vetëdijshëm se çdo hap që bëhet në aktivitetet politike të blokut politik shqiptar, sidomos që pala Maqedonase përmendi edhe më herët profesori mungesën e këtyre vakumeve juridike e shfrytëzojnë për arritjen e këtyre ose për të ushqyer ego të cilat ftojnë deri tek një, të themi, një politikë që për rrethanat aktuale nuk është e dobishme për Maqedoninë. Dhe unë besoj se nuk do të shërbejnë nëse në këtë proces ato vjojnë dhe më tej të hapërojnë me teza ose qëndrimet këtila edhe ndaj faktorit ndërkombëtar. Ne I pam edhe qëndrimet e faktorit ndërkombëtar dhe ftesën që I bën gjithnjë më tepër institucioneve politikës në Maqedoni dhe unë besoj se tani më është klima që të veprojnë do me thënë me hapa konkret konform një të themi qëndrimi të cilin aktualisht duhet të shfrytëzojmë. Edhe ne si shqiptarë në Maqedoni, po edhe maqedonësit duhet vetë dihesohen në këtë proces. Profesor Bakiu, pse nga kërkesat e platformës së partive politike shqiptare më diskutabile për VMRO dhe PMN është përdorimi I gjuhës në nivel zyrtar në tërë territorin e Maqedonisë dhe gjenocidi? Ndërsa për kërkesat tjera shumë fare pak apo as pak nuk flitet. Shini, kjo është më e shprehur. Më e shprehur zakonisht sepse aty kjo është elementi I cili ju ka tingëlluar keq dhe janë mësuar do të ta instalojnë si element I jashtëm duke krijuar atë figurën e frikshme për komunitetin tjetër. Letë ndalemi pak tek protesta dhe letë ndalemi pak tek VMRO dhe PMN-ja. T'jemi të sinqert, deklarata e partive shqiptare, e cila u pranua nga tre partit që dolën në zgjedhje, me përjashtim do thotë Partisë Demokratike Shqiptare, nuk parasheh as ridefinim, as kantonizim, gjërat të cilat ngrihen pikrisht nga VMRO dhe PMN-ja. Gjërat që edhe në të kaluarën janë ngritur. Tash ngrihet teza se kjo platformë duhet të dalë në zgjedhje. Kjo platformë ka dalur në zgjedhje, sepse, për qënë sinqert, pikrisht do të thotë kjo platformë, kjo deklaratë më shumë, është një formulim, unë do të quaj, nëse gaboj më përmirësoni, një formulim I zymt I platformave të partive politike, nga elementet e përbashkëta të platformave të partive politike, sepse në kuadër të platformave duhet të potencojmë partit, do të thotë një që kanë pas një qasje më konkrete për sa I përket problemeve dhe kanë dhënë zgjidhje të duhura, ndërsa në deklarat elementet janë shumë të përgjithsuara që lejojnë futjen në bisedime për këtë çështje dhe krijimin e konsenzuseve të reja të cilët edhe në këtë rast do ishin në dëm të shqiptarëve. Pa jo që në këtë rast është për të diskutuar. Qini, kur do ngrihet një çështje që I takon shqiptarëve tek pala maqedonase, kur mund të ngrihet në zgjedhje? Një element, një platforme apo një diçka, vetëm në referendum. Vetëm në atë rast, sepse këtu gjërat ne kemi sistem ta quaj siç përcaktohet nga vetë profesorët Maqedonës, bipolar e gjysëm. Çfarë nënkupton sistemi parlamentar bipolar e gjysëm? Kemë, do të thotë, dy pole kryesore tek maqedonësit dhe dy pole tek shqiptarët dhe dihet se si krijohen pikrisht, do të thotë, dhe si zhvillohen platformat, respektivisht si bëhen marrëveshjet dhe si funksionon jeta parlamentare në Maqedoni. Vallë, mos ndoshta ka shini, unë në momentet të caktuara krijoj pretendime se këta me qëllim tentojnë të nashtyjnë drejt këtij skenari. Drejt këtij skenari, i cili
pse duhet ta fshehim ne? Në momentin kur një pal dhe në mënyrë të shprehur, po e tregon aversionin e plot se ky funksion, ky ta quaj ky raport ndërmjet dy komuniteteve apo dy popujve nuk ka tendenca për të për t'u afruar dhe pse mos mendohet model tjetër. Ne gjatë gjithë kohës, imagjinoni tash, ne e ruajtëm në vitin 2001 modelin unitar përderisa Akademia e Shkencave, përderisa një nga partitë maqedonase ofronte edhe shkëmbim të territoreve. Dhe ishim ne shqiptarët ata që thamë, jo, ne duhet ngele kjo tërsi. Jo, duhet ngele kjo forme shtetit. Jo, duhet të gjejmë zgjidhje në kuadër të shtetit unitar. Dhe gjatë gjithë kohës, në momentin që pozicionohet politika shqiptare në këtë element, ne hasim kundërshtim me pretekstin i cili, të cilin ne nuk e kemi partit tona, jo ne, se nuk bëjmë pjesë, po partit tona nuk e kanë ofruar si opcion. Gjithmonë do të thotë forma e paragjykimit, po ku del para, tash nga aspekti psikologjik, të pak nga jo që kam lexuar, njeriu paragjykon apo e mendon atë që e dëshiron. Më pak atë që i frigohet. Më pak. Prandaj unë është pak i habitshme, edhe pse ka arsyetim gjithë kjo situatë. Kjo situatë ka arsyetimin shumë të thjeshtë, sepse nëpërmjet të krijimit të këtij tensioni ndëretnik, tentohet të fshihet problemi real që është dekriminalizimi, më sakt, nuk mund të themi dekriminalizimi, përgjegjësia që kanë individ të caktuar ndaj ligjit. Më pëlqeu më së fundmi një veprim nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët bashkë me vendimin për zgjedhjen e qeverisë, edhe pse në formë deklarative, do të synojmë hetimin e gjithë pjesëmarrësve në pushtetin ekzekutiv, që tregon thjesht duhet të ketë përgjegjësi ndaj ligjit për veprimet të caktuara dhe jo këtë përgjegjësi ta orientojmë në atë që është më senzitive. Zakonisht elitat politike din të veprojnë në çështje të cilët janë më senzitive dhe në këtë rast tek shoqëria jonë më senzitive është çështja e gjuhës, sepse komunitetet, kjo është një shoqëri plurale ku komunitetet zhvillojnë jetën e tyre kulturore, etnike, gjuhësore, kulturore në vija të ndara. Profesor, vëmëroja gjithnjë më tepër, po ripërsërit të qëndrimin se një nga opsionet më të sigurta për dalin nga kriza është organizimi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, zgjedhjeve të reja. Bile shkonte edhe në variantin që ato të njëjta të organizojnë me zgjedhjet lokale. Mendoni se organizimi i zgjedhjeve të reja parlamentare të parakohshme është një nga opsionet për daljen nga kriza apo mund të ndoshta të përballemi edhe me ndonjë situatë më të pavolitshme? Po përvoja flet se jo çdo herë zgjedhjet ofrojnë dhe zgjidhje. Megjithatë, teoretikisht shiquar, zgjedhjet nga njëherë paraqesin edhe një lloj ventili të çlirohet energjia negative, të çlirohen frustracionet. Ne duhet të jemi objektive. Në qoftë se për shembull duhet që në mes ditë këqijave të përcaktohemi për të keqen më të vogël. Atëherë në rastin konkret zgjedhjet janë e keqja më e vogël. Por zgjedhjet e parakohshme nuk nënkuptojnë se ata duhet të organizohen pas një muaji, pas një jave, ata mund të organizohen pas dy vite, mund të organizohen edhe pas tre vite, konform kushteve dhe rrethanave. Normal se ka mundësi që të krijohet një praktikë e mbrapsht, por nuk duhet haruar edhe praktikat në të kaluarën të vëndëve tjera. Ja, për shumë të analizojmë periudën e Republikës e Vajmarit. Çdo herë është menduar se zgjedhjet janë ata të cilën mund të ofrojnë progres, mund të tekalohen krizat të kështu me radhë. Unë çdo herë kam thënë se kriza politike
në Republikën e Maqedonisë rrënjët i ka shumë të thella dhe këtë krizë duhet analizuar prej fillave të pluralizmit politik. Unë edhe mbrëm u shpreha, po edhe sonte do të them se zgjedhjet janë një alternativë, po jo për zgjedhjen e krizës. Definitivisht për të dhënë një hapësirë subjekteve politike që të mendojnë esull për ardhmërinë e këtij vendi, se në pjeqë është ardhmëria e Maqedonisë. Dhe tani duhet thënur shumë shkurt se partijit politike në Maqedoni e preferojnë instrumentalizmin e jo funksionalizmin. Për ata, e para dhe e fundit është marja dhe ushtrimi i pushtetit shtetëror. Fort pak mbajnë llogari për shtetin, për shoqërinë dhe për qytetarët. Do me thënë, ajo e para që duhet bërë, duhet ndryshuar filozofia e të rezonuarit, duhet të kalohet prej konceptit instrumentalist drejt konceptit funksionalist. Për në qoftë se kjo punë nuk mund të bëhet për një periudhë të shkurtër kohore, së paku në fillim të gjendet ndonjë modalitet mes këtyre dy koncepcioneve, respektivisht partitë politike të luftojnë për marrjen e pushtetit, por të mbajnë llogari edhe për funksionalitetin e shtetit, se marrja e pushtetit dhe mos funksionaliteti i shtetit, ata përplasen, nuk tërhiqen, po përplasen. Jo se këtë gjë nuk e kanë të qartë elitat politike, jo se këtë gjë në rastin konkret nuk e ka të qartë Zoti Ivanov, saj së fundi është profesor, aj së fundi është profesor në fakultetin juridik. Dhe ajo që e thash në fillim të emisionit, duhet më tepër të rezonon si president shteti, se sa si antar i devoqëm një partije politike. Unë i kam të qarta dhe shqetsimet e tia, njeriu është i zënur ngushtë, dhe jo gjithmonë me një vullnet të posaçëm ndërmerë disa aktivitete. Vetëm ju shiqonja se si duket ai përpara kamerave televizive, se edhe ai është i sigurt se atë që e thot është krim ndaj shtetit dhe popullit të tij, se më në fund cekun do ta paguajnë të gjithë qytetarët e Maqedonisë, por pjesën më të madhe të atij ceku do ta paguajnë vetë maqedonasit, nga shkaku se ata janë popull shumicë. Të gjitha elitat politike në vend duhet të kenë një gjë të qartë, se Maqedonia në kuptimin gjeografik dhe në kuptimin demografik është një vend ku ballafaqohet shumica e vogël dhe pakica e madhe. Por ne nuk duhet që t'i amnestojmë subjektet politike shqiptare, të cilët deri më tani nuk ia dolën që shqiptarët t'i veçojnë nga shporta e përbashkët e të ashtu quajturave pakica, nga shkaku se ne shqiptarët nuk jemi pakicë. Dhe këtë e kemi thënë në mënyrë permanente prej 1991-shit e deri në ditët tona. Ajo se jemi më parimor krahasuar me elitat politike maqedone, se për momentin nuk do të thotë se jemi të pafajshëm në të gjitha aspektet. Ne duhet të ndërtojmë një strategji. Ajo strategji dikuj do t'i pengon. Ne asgjë nuk kemi ndërmarrë në drejtim të ndërtimit të trekëndshit Tiranë, Prishtinë, Tetovë. Shqiptarët e Maqedonisë në të gjitha aspektet ata janë të barabartë me ata të Shqipërisë dhe të Kosovës. Analizuar politikisht, analizuar historikisht, dhe ne në të ardhmen nuk duhet vetëm
të konsultohemi, vetëm të pranojmë sugjerime, por duhet të jemi shumë më aktiv në ndërtimin e politikave të përbashkëta, se së fundit ne e paraqesim një tërësi, a e dëshiron dikush këtë ose jo. Ajo është një çështje tjetër dhe ata kanë të drejtë të merren me ne, ndërsa ne nuk do të merremi me vetveta, ne duhet të afrojmë, duhet të ecim përpara. Po, profesoresh, në mbrojtjen e idesë, në arsyetimin e idesë për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, VMRO çdo herë vlerëson se platforma e partive politike shqiptare është një platformë pas zgjedhore, që ajo platformë nuk ka dalë në zgjedhje. Për të nuk janë shprehur qytetarët. A është kjo edhe një lojë e VMRO-s dhe a mendon me këtë situatë të krijuar se nëse del kjo platformë zgjedhore tani e miratuar në zgjedhjet eventuale parlamentare mund të dënohet nga elektorati? Përkundrazi, unë mendoj se është një shfrytëzim, të themi, një qëndrimi paraprakisht që e kanë në përgjithësi aktorët e politikës maqedonase, dhe këtë tendencë, do me thënë, kam për qëllim të shfrytëzojnë dhe në këtë moment, se gjoja shqiptare, do me thënë, platformën paraprakisht nuk e kanë diskutuar në opinion. Me gjitha ta njerës që kuptojnë aspektin përmbajtësor dhe kanë arritur në përgjithsi opinioni gjithëmbarshëm të di elemente të cilat janë pjesë përbërse e platformës dhe më thënë të shqiptarëve në Maqedoni, e kanë kuptuar më tani se ajo asgjë nuk ka më shumë se sa çështje të cilat i takojnë dhe më thënë një populli që funksionon, që ka për qëllim, do me thënë, të bashkëveprojnë në sendërtimin e vlerave dhe demokracisë së mirëfillt brenda një shteti. Me gjitha të ne jemi të vetëdijshëm, se këto përvoja shqiptarët i kanë shoqëruar edhe në pjesën e ish sistemit të Jugoslavisë. Dhe profesorët e mi shpesh herë, do me thënë, në diskutime paraprakisht i potencoj këto në vijat të përgjithshme. Dhe ne e kuptojmë, do me thënë, se këto janë përvoja të cilat janë shtresuar nga një përvoj e së kaluarës dhe nuk është ad hoc kjo situatë dhe vendime ose qëndrimet politikës në përgjithësi, do me thënë, të blokut Maqedonas. Nuk janë qëndrimet të cilat janë pak të njohura për shqiptarët në Maqedoni, por janë vazhdimësi e një përvoje cila paraprakisht është ndërtuar. Dhe në moment kur vinë, do me thënë, qëndrime të cilat ndoshta në një farë mënyre tani më duken më të standardizuara, më të unifikuara pjesë të përvojeve të cilat shtetet e Evropës së zhvilluar dhe civilizimit të lashtë i kanë bërë shumë përpara nesh. Ne tani mundohemi që ato vlera të mirëfillta ti vendosim në binaret e institucioneve dhe këto institucione tani më shprehin feedbacku i tyre shumë negativ, të cilin ne çdo ditë më shumë e ndjejmë. Dhe kjo mungesa atyre përvojave të mirëfillta të bashkëveprimit në mes aktorëve politik, do me thënë të blokut shqiptar në anën tjetër dhe të blokut politik Maqedonas, gjithnjë më tepër po reflektohet. Dhe unë besoj se këto përvoja tani më gjithnjë më tepër që shkojnë ka një vi themi e theksuar e tendosjes së problemeve, sërish do të vinë do shtë tek një situatë kur prapë faktori politik ndërkombëtar do të ndërmjetësoj që kjo si çështje të themi të merë dimenzionet e asaj që paraprakisht edhe ne kontribuojmë si shqiptarë në Maqedoni, vënjes në brenda standardeve të cilat janë pjesë e përvojave, do më thënë, të strukturave evropiane. Profesor Bakiu, ne, dhe sa po balafaqohemi me problemin e formimit të qeverisë, në u bashkan gjitha dhe problemi e ri me anulimin, apo thënë thjesht, me më shpalljen e zgjedhjeve lokale. Do të mund kështu Maqedonia paralelisht me dy probleme të shkon para? Kur dihet se për dallim nga qeveria, në pushtetin lokal nuk ka shtyrje të mandatit të kryetarit të komunave dhe të këshillave komunale. A do të thotë kjo se do të kemi edhe ndonjë blokim të pushtetit lokal? Si do të reflektohet gjithë kjo në skenën politike? Me automatizëm do të reflekton, është i sakt konstatimi juaj, sepse është duke u përdorur apo është duke u zbatuar një eksperiment i cili unë nuk mund ta imagjinoj se ku e ka përfundime dhe në këtë rast thjesht është imagjinata im është shumë e dobët për ta kuptuar se deri ku do arri kjo politike pa kuptim. Ky eksperiment i cili vazhdon të
të hecë dhe vazhdon, do thot, pa një orientim të caktuar, ku tentohet të përfundohet. Ky eksperiment i cili me çdo kusht tentohet të mveshet me dres etnik, ky eksperiment i cili me çdo kusht tentohet të çorientohet në një problem i cili aktualisht, do thot, nuk është i pikrisht i këti niveli. Ky eksperiment i cili tentohet të vihet mbi kërkesat të cilat janë shumë natyrore përsa i përket, do të thotë, popullit shqiptar. Pak para ju përmendet për çështjen e nëse do duhet të dalë në zgjedhje kjo platforma, apo nuk duhet të dalë në zgjedhje. Pse valë, shkupi 2014 mos doli në zgjedhje. Është argju, më shumë se një e treta e, apo afër një e treta e një buxheti vjetor, dhe pa dalur në zgjedhje. Bile u anulluan, apo u anashkaluan të gjitha institucionet shtetërore për të realizuar shkupi 2014, një projekt, një nacional, në cilin ishin të parapara 4 përmendore shqiptare, nga cilat sot ende nuk vjet. Jam shumë dakord me profesorin kur tha se faji politikës shqiptare në këtë rast është se nuk arriti të krijoj një pozicion për popullin shqiptar në Maqedoni në kuadër të normave në Republikën e Maqedonisë dhe na sjell në situatë që ne të jemi të barabartë me komunitetet etnike apo me bashkësitë etnike më të vogla, të cilat tash pikërisht këto komunitete etnike fal shqiptarëve kanë përfituar gjithçka në aspekt të drejtave të tyre, sot ato i kemi në palën tjetër duke përtitur çista Maqedonia. Ky eksperiment i cili sot së fundmi preku edhe një element shumë të ndjeshëm, jo për shqiptarët e Maqedonisë, preku alfabetin e një vendi antar të NATO-s. E një vendi antar të NATO-s, shtëpinë alfabetit të një shteti i cili është antar në NATO. Imagjinoni, do thotë ky eksperiment vazhdon të shkojë duke tentuar të prek dhe të kyç në mënyrë të drejtë për drejtë edhe vendet të tjera. Duke me çdo kusht, jo rastësisht, thirret një fotografi që është bërë në Tiranë dhe gjithë kjo histori lidhet për atë elementin. Mund në rastin konkret më pëlqeu që presidenti Ivanov i ka shkruar presidentit Erdogan. Mbase presidenti Erdogan do ta marrë vesh se turqit e tij këtu në Maqedoni janë pozicionuar në palën kundërshtare ndaj popullatës mike, ku ai gjen një përkrahje shumë të madhe. Për të përfunduar, do të thot, në këtë drejtim, kriza politike do të vazhdojë të jetë ndërthurur me elemente etnike, deri në momentin dhe tentohet me çdo kusht që e njëjta të reflektojë nga pala shqiptare, që për fat mirë do të thot, deri më tani nuk kemi një refleksion apo një kundërpërgjigje, por kjo nuk është garantë se edhe në të ardhmen do mund të vazhdoj, sepse çdo gjë ka një pikë të sajën, deri ku mund të mbrihet, do të thotë, dhe deri ku mund të durojë një komunitet i caktuar. Ne kështu erdhëm deri në minutat e fundit të debatit në argument, ku shpresoj dhe besoj që dham disa rrugdalje të krizës së përgjithshme politike në Maqedoni. Ne në argument edhe më tutje do të ndjekmi përsa me situatën, dhe në mbetet vetëm të shpresojmë se së shpeti të filloj zgjidhja e këti lëmshi, e këti ngërçi politik në Maqedoni dhe Maqedonia të ecë drejt proceseve euroatlantike, ku atje dhe shohim shpëtimin. Profesor të nderuar, ju falënderit që ishit mësafir në argument. Falënderit edhe juve. Shkues të nderuar, ndoqët që të debatin e drejt për drejt argument, ju falënderit për vëmendjen dhe ju lutem që të mbetin edhe më tej me programet e TVM2.